Ushtria serbe nuk i kanë mbajtur as 2 orë buzët e rënë të rrezës së gjatë, të cilët ishin afruar 2 kilometra para Jarinjës. Siç bën të ditur televizioni serb në 1, i ceremonia teatrale me personazhe ministre e mbrojtjes Miloš Vučević dhe shefin e shtabit të ushtrisë serbe Milan Mošilović ka zgjatur vetëm pak. Në 1 thekson se pas turneut të fotografimit, buzët e vendosur 2 kilometra para Jarinjës u kthyen në kazerm. Ekipi i televizionit në 1 me të mërritur në Rutnic, 2 kilometra para Jarinjës, vëreti se ishin të vendosura 6 obuz. Topa me rreze të gjatë veprimit të ushtrisë serbe dhe një numër i caktuar i policisë ushtarake. Gazetari në 1 tha se nuk u lejuan të filmonin. Vendimi i Vučić për të rritur gatishmërinë luftarake ka sjellë një reagim masiv të mediave perëndimore. BBC bën të ditur se zhurma e armëve është më e pritshme sot nga ana e Beogradit, i cili vazhdon të akuzojë Prishtinën se po përgatit sulm ndaj serbëve të veriut. Agjencia amerikane AP thekson se Serbia, e cila është armatosur me donacione dhe furnizime ushtarake ruse, ka kohë që kërcënon me armë provincën e saj të mëparshme dhe kërcënon me forcë. Serbia ka vendosur trupat e saj të sigurisë në gatishmëri të plot luftarake në kufirin e saj me Kosovën, duke ignoruar thirrjet e NATO-s për të zbutur tensionet midis dy armiqshve të kohës së luftës në Ballkan. Nuk ishte më njëherë qartë se çfarë do të thotë ky urdhër në terren, pasi trupat serbe kanë qenë në gatishmëri në kufirin me Kosovën për disa kohë, shkruan AP. Në rritjen e tensioneve ka kontribuar edhe fakti që patriarku serb Porfirino, i cili tha se do të dëshironte të dërgonte një mesazh paqe për Krishtlindje më 7 janar, i u refuzua hyrje në Kosovë në pikën kufitare, shton agjencia. Ndërkaq mediat e Beogradit theksojnë se urdhri për kthimin e topave të rënd në depo ka qenë një ultimatum i prerë mësohet se i ka ardhur nga Washingtoni. Ndërkaq, Vučić, një ujik që fliste për ushtri para 2 ditëve, është bërë qinj duke dalë para mediave me kreun e Kishës Ortodokse Serbe, të cilët i u ndalua hyrja në Kosovë. Vučić në një manovër për të bërë viktimën, rol që e luan në mënyrë perfekte, ka shkuar në selinë e Porifrijës dhe i është kthyer punëve të Perëndis. Dalimi i hyrjes së patriarkut në Kosovë flet më së miri për ata që organizuan atë. Nuk mund të heqin nga shpirti i popullit ton patriarkun apo Kishën Serbe, ka shkruar Vučić në Instagram, duke shtuar: "Ne flasim me të gjithë dhe bëjmë gjithçka për të ruajtur paqen dhe stabilitetin. Ne vazhdojmë të luftojmë dhe të kërkojmë një zgjidhje kompromisi dhe falenderoj shenjtërinë e ti për fjalët ngushëlluese dhe lutjet e mbështetjes për popullin ton. Veçanërisht përshëndes njerëzit tanë në Kosovë me tohi. Nuk ka dorëzim, Serbia është me ju." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.